Për mimi qeveris është hapi ngutshëm dhe i njanshëm, për atë do duheshin të zhvillohen konsultime paraprake në Kosovë me faktorët relevant, politike dhe ushtarak, dhe kjo qeveri të dalë si rezultati një konsensusi. Kjo është. Këto tjera të saj përket qeverisime, ne vazhdojmë të ushtrojmë këtë funksion edhe këtë mandat, të ju përkujtoj se qeveria ime është mandatuar me baza regulare dhe është legjitime me ato, me gjitha instancat. Zoti Rugova është peng i Miloševićit dhe policisë serbe, dhe përderisa e është peng, po ashtu thamë se gjdo marveshe eventuale që arrijet në të rrethana do tjetë e pavleshme.